Nigeria sportiva, no que han acreditado tierra física de sportiva, si pretendan detra mesón ganiefa e federata se futbol de Serbis, por ni tie se tune jan gara, jan desia, se zhvillon kuadrat e kampionateve zyrtare të federatave të Serbis në Republikën e Kosovës. Dhe bashkë me federatat e tona, ne si Ministri e Sportit, jemi marrë regulisht me këtë qështje, sa për i dëstërin federatat tona, edhe ajo e futbolit, po dhe këtë tjera të regulisht ju kanë shpëruar dhe i kanë ftuar klubet e sportit të komunitetit sërb në Kosovë për të bashkuar, pra për të bërë antare e federatave të Kosovës në mënyrë që ata të zhvillojnë aktivitetin e tyre në formë të rregullt. Ka pas shpesh përpjekje, por edhe angazhim të policisë për të penguar zhvillimin e këtyre aktiviteteve ilegale në territorin e Republikës së Kosovës. Që e fundit, lidhet me një vendim të drejtorit të përgjithshëm të policisë së Kosovës, i cili vendim kërkon nga të gjitha qendrat, njësitet policore të Kosovës, që të jenë të vëmendshme dhe të mos lejojnë këtë lloj aktiviteti në asnjë vend brenda territorit të Republikës së Kosovës. Dhe ky vendim ka qenë edhe arsyeja pse Federata e Futbollit të Serbisë ka vendosur që t'i drejtohet presidentit të UEFA-s, zoti Čeferin, me një letër e cila ka plot të pavërteta aty brenda, e cila shpërmbron realitetin këtu dhe e cila përdor një gjuhë të papranueshme, sepse i referohet Kosovës me terme si institucionet të përkohshme të Prishtinës, ose si krahina autonome e të tjera, dhe ajo çfarë po themi ne, është që tash e kemi edhe një marrëveshje të dakorduar me ndërmjetësimin e bashkimit evropian, ku palët zotohen që në frymën e mirëbesimit të vazhdojnë drejt normalizimit të marrëdhënieve mes tyre si dy shtetet të pavarura dhe sovrane, dhe ndër të tjerash, aty përmendet edhe fëqinësia e mirë, edhe qasja dhe trajtimi i barabart, por edhe mos përfaqësimi i njëra tjetrës, pra e që adon nga përfaqësimi i palës tjetër në nivelin ndërkombëtar. Me këtë letër, unë besoj se Serbia bën edhe një shkelje shumë të rëndë të herë përmes Federatës së Futbollit të tyre në raport me atë çfarë është dakorduar në marrëveshjen e fundit në procesin e dialogut. Po, zoti Čeko, duke e parë në vazhdimësi shkelet pra që bën shteti i Serbisë, në rastin konkret, juve a i keni shkruar letër UEFA-s për të kundërshtuar një letër paraprakisht që ka shku prej Federatës së Futbollit të Serbisë në adresë të UEFA-s dhe në qofse keni marrë